Pjesa fundore rrugës së re që kalon nga mbikalimi i Shkënetës në qytetin e Durrësit, me drejtim kampusin e ri universitar dhe zonën e parkut energjetik, është konstatuar prej kohësh që është kthyer në një vend grumullimi dhe derdhjesh të mbeturinave dhe inerteve të ndryshme. Ky realitet ka qenë edhe objekti disa kronikave kritike të televizionit Adrianet. Ndërkohë, fenomeni shqetësues me impakt të madh në shëndetin e studentëve por edhe të banorëve të zonës është vënë në epiqendër të kritikave të kryetarit të degës së Partisë Demokratike për Durrësin, Osman Stafa, i cili përmes një deklarate përshtyp i ka tërhequr vëmendjen kryeministrit Rama që t'i kushtoi më tepër rëndësi çështjes emergjente, si edhe ka bërë me dije se për këtë problem fajtor kryesor është kryetari i Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako. Për këtë, sipas Stafës, është përgatitur edhe dosje denoncuese për ta çuar në prokurori. Sot Partia Demokratike del para medjave për të denoncuar para opinionit qytetar dursak këtë krim që kryet ndaj komunitetit dhe ndaj ambientit. Ky është një krim me apo pa dashje i organizuar dhe menaxhuar nga Vangjush Dako. Ky është ushqimi që Dako dhe Rama i ofrojnë qytetarëve dursak dhe turistave me rastin e sezonit turistik. I bëj thirrje kryeministrit të mos harxhoj energjitë, forcat dhe burimet njerëzore për të prishur objektet e kultit, por këto energji t'i harxhoj për të përmirësuar cilësinë e jetës së qytetarëve. Duhet të informoj opinionin publik dhe qytetarët dursak që Partia Demokratike brenda muajit shtator bashkë me grupin e këshilltarëve, me grupin e ekspertëve do dalë me një propozim konkret për të zgjidhur një herë e përgjithmonë këtë problematikë dhe këtë krim që kryet ndaj qytetarëve të Durrësit. Njëkohësisht, ju bëjmë dije që Partia Demokratike ka përgatitur dosjen për ta paraqitur pranë organeve të drejtësisë, organeve të prokurorisë për të shkuar deri në fund këtij krimi ndaj qytetarëve, komunitetit dhe ndaj ambientit.